Kosovare deri në jug, nuk është që kemi hasur në një vend ku ndoshta policia ka dënuar. Dhe mendoj që zgjidhja këtu nuk duhet pafajsuar askës, se të paktën kush jemi neve, ne jemi qytetarë thjesht. Pavarësisht profesioneve që mund të kemi. Sa i përket shërbimit, nuk më the, të pëlqeu apo jo? Oh, shumë. Shërbimi ishte në nivel të lartë. Okay. Po dhe çmimet kanë nisë, sidomos tani në korrik dhe gusht, sa pas çmimoret e tyre, janë dy fish më të larta. Po nëse krahasojmë Shëngjinën dhe jugën, ka dallime shumë të mëdha. Shëngjini pratë, njerëzit ndoshta jo me ngritje çmime shumë në krahasim me jugën që vetëm parkingu kushtonte diku rreth 600 lekë. Se isha javën e kaluar, vetëm parkingu për 2 orë, mduke ose 3. 600 lek, 6.000 lek. 5 euro. 5 euro. 2 orë parking. Unë kam pare dhe suflashe. Njëra dhe elemente që kam 6.000 lek ishte fatur nga një miki imi në jug, në Vlorë.